parlamentarëve të vendosje, Faton Topalli. Të nderuar deputet, qeveria e Kosovës ka sjellë për diskutim projekt ligjin për ndalimin e bashkimit në konfliktet armatosura jashtë territorit të vendit me qëllim të mbrojtjes së interesit shtetëror dhe sigurisë kombëtare. Ne jemi kundër shkuarjes qoftë edhe një shqiptarit të vetëm për luftuar në Siri apo në cilin do vend tjetër të botës ku vepron terrorizmi. Jemi gjithashtu thellësisht të interesuar të kemi rregullime ligjore të cilat merren konkretisht me mosat kundër terrorizmit të çfarëdo lloji. Nuk ka dyshim se ndodhemi në një situatë kur duhet të marrim mosa sigurie kundër terrorizmit. Shembulli i 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shembulli i fundit në Francë, pjesëmarrja e një numri të vogël shqiptarësh në luftën e ISIS-it, na thrasin për të mos qëndruar durkryq para kësaj situate dhe të për ndërmarrë masat e nevojshme për të parandaluar pasojat në vendin tonë dhe për qytetarët tonë. Ne jemi prerazi kundër grupimit të quajtur Al-Qaida dhe grupimit Shteti Islamik apo çfarëdo organizate tjetër të ngjashme. Këto grupime bien ndesh me botkuptimet tona politike për lirinë, për demokracinë dhe për organizimin shoqëror. Lidhur me këtë çështje, Zvicra ka dhënë një shembull të mirë për rregulluar këtë problem. Unë do të lexoj vetëm 2 nene nga ligji zvicran kundër terrorizmit prej 4 neneve të cilat janë kryesore. Neni 1 i ligjit zvicran thotë: ndalohen organizatat dhe grupimet në EVM: A. Grupi Al-Qaida, B. Grupi Shteti Islamik, C. Organizatat e maskuara apo vijuesit të grupimeve Al-Qaida dhe Shteti Islamik, si dhe organizatat dhe grupimet të cilat në drejtim, qëllim apo mjete përputhen me organizatat Al-Qaida, Shteti Islamik e të tjera. Neni 2 i këtij ligji thotë: kushdo që në territorin e Zvicrës dhe jashtë tij merr pjesë në njërin prej grupimeve apo organizatave të tjera, mbështet me njerëz ose financa, organizon për to ose për qëllimet e tyre aksione propagandistike ose i përkrah aktivitetet e tyre në forma të tjera, dënohet me heqje lirie prej 5 vitesh ose me dënim me të holla. Ky ligj zvicran është i përcaktuar në kohë dhe vlen deri me 31 dhjetor të vitit 2018. Ligji që ka sjell qeveria është aq i përgjithshëm sa nuk hyn gati fare në funksion të luftës kundër terrorizmit. Për dallim nga qeveria, ne jemi për atë që të luftohet konkretisht terrorizmi, që të përcaktohet qartë dhe me ligj se cilat janë organizatat terroriste dhe të dënohet kushdo që mbështet terrorizmin nga territori i Kosovës, pavarësisht nëse ka 2 apo 5 pasaporta. Në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, kërkoj nga qeveria e Kosovës të tërheqë ligjin dhe së bashku me gjitha grupet parlamentare ta bëjnë një ligj të ri, i cili hyn në funksion të çështjes, për shembull të ngjashëm me ligjin që ka një vend perëndimor siç është Zvicra. Nëse qeveria ka vërtet vullnet për ta luftuar terrorizmin dhe jo për të dukur sikur e lufton terrorizmin, ndryshimi mund të bëhet shumë shpejt, brenda 2 orësh, brenda ditës. Pra, urdhëroni dhe tregoni, a dëshironi ta luftoni terrorizmin? A janë për qeverinë dhe shumicën parlamentare Al-Qaida dhe grupi Shteti Islamik organizata terroriste? Për t'ia dhënë kësaj edhe kontekstin e Kosovës, për shembull, a është vrasja e Selver Haredinaj në Mitrovic akt terrorist? A janë sulmet dhe ngjarjet e ngjashme sulme terroriste? A keni ndërmend ta luftoni vërtet bashkimin me organizatat terroriste apo dëshironi të krijoni përshtypjen se jeni kundër tij? Nëse jeni kundër terrorizmit, jeni ta përcaktojmë konkretisht dhe pa hamendje cilat janë organizatat me veprimtari terroriste. Mos sillni projekte që trajtojnë 1.7 milion qytetarë të Kosovës si të dyshuar për veprimtari terroriste. Ky ligj është i generalizuar dhe nuk hyn në funksion të çështjes të cilën pretendon. Çfarëdo deklarimi publik rreth luftrave shkrimtare dhe vatret të krizës mund të dënohet përmes këtij ligji.
Ligji ndalon angazhimin për vlerat universale. Në botë janë zhvilluar dhe mund zhvillohen luftra të ndryshme të drejta që nuk I bojnë shtetit që ka bërë ushtria shkrimtare e Kosovës, e cila është mbështetur nga vullnetar gjerman, francez, amerikan e të tjerë. Ligji është diskriminues dhe nuk trajton njësoj të gjithë qytetarët e Kosovës, sepse serbët me shtetësi të dyfisht kanë të drejtë të marrin pjesë në çfarëdo luftra, ndërsa shqiptarët që kanë një shtetësi nuk kanë drejtë të marrin pjesë. Ligji parasheh dënime dragoniane deri në 15 vite burg për veprat të cilat për shembull ligji zvicran I sankcionon me xhob apo dënime heqëlirie deri në 5 vite burg. Nëse qeveria e Kosovës nuk e tërheq këtë ligj, do të dëshmon që nuk dëshiron ta luftoj me mjete efikase dëmin që mund ta pësoj Kosova nga të rekrutuarit potencial të Al-Kaidës dhe grupit Shteti Islamik apo grupime tjera që kanë qëllime të ngjashme, por që më shumë është e interesuar të krijojë përshtypjen gjoja sikur po lufton terrorizmin, dhe në të njëjtën kohë ti ndjek përgjaj dhe ti bëj si të dyshuar qytetarët e Kosovës. Pra, ky projekt ligj, së bashku me atë të përgjimeve të komunikimeve elektronike, cilin ne do ta diskutojmë më vonë, I krijon pushtetit një grup instrumentesh ku në emër të sigurisë së vendit sigurojnë përndjekjen e cilit do që mendon ndryshe nga qeveria. Për arsyet e lartë përmendura, ne do të votojmë kundër ligjit sepse konsiderojmë që terrorizmin duhet mbruar dhe duhet luftuar. Ne jemi të gatshëm, pra jemi të gatshëm për një ligj të mërifillt kundër terrorizmit, pra jemi 100% për një ligj të tillë.